Ok, ashtë kom të telefonate. Alo? Alo? Alo, përshëndetje, kush telefonon? Përshëndetje, menoj Besniki për Gjilani. Menoj Besniki për Gjilani. Ti e Besniki nga Gjilani, apo? Po, kush mendon që është presidenti ose presidentja më e mirë në Kosovë? Ma i mirë në Kosovë, Hashim Thaçi. Hashim Thaçi, okej. Okay. Kur ka lindë Hashim Thaçi? Kur ka lindë nuk e di une, po nuk ka pas Kosova presidnik më të mirë se Hashim Thaçi. Kur Kosova mirë s'ka më kanë parë dhe Hashim Thaçi, kur req? Okej, okay, kemi një simpatizant të PDK-s. Jo, simpatizant, po na këtu këtë Kosova e tënë. Okej, okay, po më vje mirë, zotri. Okej, okay, falinderit shumë. Përshëndes, falinderit për telefonatën. Edhe drejtësia ka me dollën. Shpresoj. Ka më kryhe, po. Hajde, faliminderit. Faliminderit, faliminderit shumë. Komentonë në YouTube, jemi në YouTube live, jemi në kanalin tonë zyrtar, kanal 10. Komentonë aty Bleona, kam ju përcjell këtë komentet. Bleona, kemi komente, apo? Nuk kemi ashtu komente, kemi më shumë vota. Mm-hmm. Nuk e di pse njerëz po ezitojnë. Por kanë njerëz më shumë për momentin, tregom. Për momentin po më duket se janë më shumë për Ibrahim Rugovën. Po, për Ibrahim Rugovën. Pastaj Hashim Thaçi, Vjosa Osmani dhe në fund Fatmir Sejdio. Po, ile, telefonata ke për Hashim Thaçin. Po, për Hashim Thaçin ishte telefonata. Një simpatizanta i Hashim Thaçit, pat edhe një koment. E kemi një telefonat tjetër, alo? Unda? Alo?